Në cilat sektori kemi aktualisht, nëse mund bëjmë një prezantim të sektorve, se ku gjenden bizneset turke apo me bashkim shqiptar? Turqia deri tani ka bërë më shumë investim të sektorin bankare, energjisë edhe minierat. Por nga tani për ardhmje, po mundohen që të bëjnë investim edhe për turizmin, edhe për në ndërtim. Ndërkohë, ju thatë që është përndarë në sektorin bankar, në miniera, numrit punësuarve, çfarë impakti ka në punësim dhe në ekonomi kjo? Në Turqi ka rreth 800 kompani që janë aktiv në Shqipëri, edhe këto afron vend punës për afërsisht 8000 persona që janë të punuar në kompani turke këto. Çfarë thonë si përmarësit të që pra e, mes të reni dhe ju, sa të kënaqur janë me politikat fiskale, me mundësit e të bëjt biznes në Shqipëri? Kompani turqe që janë këto, unë përmendoj që janë kënaqur që janë këto, po normal që kanë edhe disa defekte, disa probleme që janë në kompani me fiskalizim ose me disa projektet, po në gjithë vit këto problemet janë të paksuar. Edhe po bizneset turqe që do të vinë këto e kanë më shumë besim shtetin e Shqipërisë, edhe doan të bëjnë më shumë investim këto. Ndërkohë, problemet që hasin apo që ngrenë si shqetësime, që të kërkojnë zgjidhje, cilat janë? Problem më shumë që doan më shumë qeveria të ndihmon për anën e investimit, për taksat, edhe problemat më që është staf kualifikuar nuk e gjen dot. Edhe kjo është problem më madh që njerëz, kompanitë që do të vinë këto, nuk e gjen dot staf kualifikuar. Edhe këto po mendoj do të rregullohet për kompanitë që do të vinë këtu të bëjnë investim për Shqipëri. Fushia punëtore që aktualisht është angazhuar, keni janë marrë dhe nga Turqia apo janë shqiptar? Punojësit janë normalisht që shumicat janë shqiptar. Ndërkohë për pjesën e zhvillimit në Shqipëri, si e shikoni, si ka ardhur duke u zhvilluar qoftë pjesa ekonomike, por edhe imazhi i Shqipërisë nëpër botë? Unë po mendoj që këto fund 2 vjet Shqipëria është ecur shumë përpara. Me turizmin është të ecë shumë mirë, edhe shohëm që gjithë vjetë sasi numrat e turistave për rrisën shumë lartë, edhe për pjesën e në ndërtim, shohëm që ka një hapsir shumë malë, edhe po mendo që Shqipëria është hapat e duhur, me hapet e duhur po hecë. Politika që po ndjek shoqata që ju keni krijuar, që bën bashk, biznesmen, pavarur, shqiptarë, turqë, çfarë strategjie po ndjek? Ne si strategji po mundohem që të bëjmë investim më shumë këto, të sjellim një staf kualifikuar me vizion për para edhe të ndihmojmë sa më shumë tregën e Shqipërisë. Si mësuat, kemi krijuar në lidhje shumë efikase midis dy vendeve edhe jemi të bindur se do të marrim rezultat pozitiv të kësaj po mbranda një kohë të shkurtër. Unë ju falenderoj për këtë intervistë dhe që ishit në studio me ne për të ndarë të gjitha dhënat. Ndërkohë, të nderuar teleshikues, pas siglës do të kalojmë në një tjetër bisedë.